السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pranoni përshëndetje tona të ndëruar shikues nga studio e emisionit Rruga e Ndryshuar këtu në Prishtinë për të gjithë ju që tashmë jeni pranë ekranit televiziv, duke na ndjekur çdo tenditen nga ora 21 së bashku me hoxhën tonë të dashur dhe të ndëruar profesor doktor Shevçet Krasniqi. Edhe sonte si zakonisht do të jemi pra të hapur për ju përmes linjës telefonike që dëshirojnë të bëni pjesë dhe njëkohësisht edhe me SMS. Dhe me një do të qasë me pytjeve të juaja, por si zakonisht kërkon nga ju që pytje rrëth emrave dhe rrëth ëndrave të mos për ashtoni, sepse disa re kemi potencu që Hoxha nuk i komenton ëndrat dhe po ashtu të qështje emrave. Hoxha, selam aleikum i se edhe. Aleikum, selam, wa rahmetullahi, wa barakatuhu, mirë se e gjej. Kemi një numër të madh të pytjeve që si që dëherin besmi bëgjë, por edhe kjo është shumë e ngarkuar me pyetje, kështu që pa humbur kohë po kalojmë tek pyetja e parë, nëse më lejoni. Bismillah. Thot selam aleikum për ju dhe për hoxhën e nderuar, dëshiroj të pyes se nëse humbë renditjen e abdestit, a është ky abdest i plotë dhe i pranuar? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu i madhruar i ka cekur farzët e abdestit në Kur'an. Ka thënë Allahu, mas a'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين اي مسلما كورت دوني ما فال نمازن ريسبكتيفيش كور بوني غاتي ما فال نمازن مرني ابدست لاني فتيرت فتيرت يويا لاني دوارت يويا ودورت يويا prema e gishtave deri mbrël, bile bi mbrël, jepni mes të kokës e juaj, edhe lani kam të juaja deri mbi zëg të kamës. Këtu janë katër farze. Këtu janë katër farze. E tjera që në sëneti jemi shti me fërku veshte, jetë tri herë, janë hunën goje. Këtu janë sënete. Këtu farze, nëse i kryin muslimani, abdesin e ka tamam. Qoftë edhe nga një herë me la këto. Qofta dhe nga një herë. Pyetja ishte nëse hu prënditin, apo? Prënditja, po. Allahu i madhruar i ka cek radhazi. Ftyrën, duart, kokën, kamt. Edhe kështu ne veprojmë. Tani, tek ne hanefit, është rënditja vetëm sënet. Vetëm sënet, nuk është obligim. E bashkë me nejnë edhe malikit. Ka mendime tjera, si që është mendimi hanbelive, po edhe shafive, pra shkollë tjetër juridike, të cilët radhitjen e shofin obligative. Prej farzeve shofin edhe radhitjen. Tek një hanefit radhitjen nuk është obligative dhe unë mendoj që nuk e dëmtan abdestin, po për pas që humbë një sënet, për ndryshe nuk është farz, rënditja. E që i bije, me fjallë tjera, në praktik tash nëse dalim, të zëmë i lanë durët mas pari, në ftyrën, pas të e përkën durët, harën me dhanë mes kokës, i lanë kamët. Ta i të bjenë menë, si ka dhanë mes kokës. E i lakë dorën pak, e përkën krytë, edhe ka që krytë me sejë, nuk ka nevoj me përserit krejtë. Kjo sigurisht ke vlinë hoqë për rrasë të rrallë, dhe man... Jo, po për a njeri ju nuk i bërë me qëllim, njeri ju nuk i bërë me qëllim thymjën a përshkelin e normave të abdestit, qoftë edhe sunetit, nuk i bërë me qëllim njeri ju. Por pyetja mund të jetë, unë ashtu kuptoj, nëse ndodhë, a numrohet që ka qenë me abdest dhe se rezultati kësaj namaz është i plot, apo nuk numrohet. Sepse nëse nuk numrohet abdest i plot, është falë këtë. La shpërblift, kemi telefonatën e parë personët dhe i në kuadrojmë, ala. Ala, selam aleikum. Aleikum, selam. Unë i kom dy pyetje për hoxhën. Por nani? Gruja jam është një kurs për bashkëpsie, po dojmë organizu më shku veç femat një vizitë në Stambol, një panajrë ale jëhët, edhe kush dhëtë me konë mahrem për grumë, edhe pyetja dytë është për kukla për fëmija ale jëhët në pasë shpe. Që jënë figura kështë njerëve, kukla.
Pyetjen e parë apo e kuptova? Pyetja e parë po e dyta edhe një. Kuptova dytën, e kuptova dytën. Po ku ka po? Po. Ju falenderoj vëllai për telefonatën. Çfarë bëhet pyetja e parë? Thot gruan kam rroba çepse, dhe tash do të marr pjesë me një panel. Pletmer. Edhe inshallah bëhet më pas dikat. Bëhet e famshme, inshallah bëhet gruaja famshme dhe shojnë hajrin. Ja shojnë hajrin ti mas pare si familje, si kujdestari saj, ja shojnë hajrin këtë familja. E ne kemi nevojë për gratë shkafta. Veçanti i punën... Plus, për nëjërë është hoqë dëmonë në të shi jashtë Kosovë. Këptohë, në veçanti në punën e arteve, në arte, po dhe në shkencë, në punë të mira, punë të hajrit, ne inkurajojmë gjithmonë gjinin femërore me marë pjesë. Natërisht, ne ashtu i vlerësojmë punë të hajrit. A në pëse dikush punë të hajrit, punë të vlerësojmë këtë tjetër sen, ne nuk e vlerësojmë. Në jasimi ju është tjetër. Ne vlerësojmë shumë dhe inkurajojmë që me shfaqë aftësi të veta, po dhe me fitu aftësi dhe përvoja të reja, gjithëherë muslimani ka regullat për gjithshme. Nuk ka nevojnë për sëri gjithë, ato dhe të mi ditë do musliman. Se puna e mbulesës, nëse femra është mbuluar, se puna e rujtjes moralit. Që ka me të thonë të ashtu i shkon të në Kinë, në Japoni, në Tajlandë, rujë moralit, përsa se dintja? Ajo është, ajo me tiku, qëka ishë? Ato e në reglat për gjithshme. Puna namazit. Ku të dushkon kjo? Dynja namazit, zzzzt, me ty vjen. Namazit me ty, vëlla. Ndryshon mënyre e falis, respektivisht gjatë në vend 4 recateve i falë 2 recate, edhe mund është me bo vend që me falë gjithë kohë namazin kohën e vetë, gjithë namazin kohën e vetë, mund është me i bo bashkë 2 namazin në njëtën kohë, drekin i qëndin njëra për tjetërën ku, për shambull, si lehtësime, agjerimi natërësht mundet me ra, por jënë regullat e për gjithshme të cilët me ditë se cili musliman. Tërsa qështja e pytja dytë me majtë një shtëpe, kukla apo figura që kanë të personifikime, gjallesave, se këtë shpezve, të shtazve, të njerëzve, shumë ulema nuk e lejojnë këte, shumë ulema nuk e lejojnë, nuk e lejon shumë ulema dhe kanë argumentet e veta për i tyre hadithin e Aishës e të tjerë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pa do perde të figura ka thonë që ka jenë këto e pastaj Aisha a thotë kum shkyj ato ka qenë me figura e kum bëj kum shti kum arruja stek si lloj penda si lloj harna për para po pra kanë vepruar tek ne nana tona me boja steke të tjerët kanë thonë nuk ka dërkë sepse kjo është punë për fëmijë dhe është punë lodrë, është punë lojne. Pastaj kanë thonë disa sahabë, ka ardhë në disa transmitime të cilët kanë thonë ne për mi mashtru thmin e tonë, kur agjeronin dhe kanën nga uria, se dita gatë, ne e bërëm disa lojna në formë kukullave të ndryshme dhe i mashtronin thmin me to dhere sa vend të iftarë. Ne e zdita ma shpejtë. Po, andaj me ndaj se këta nuk bëtë nuk bërë me shtrengu shumë, po nëse ka mundësi me pas dënizave cim tjetër është me mirë, po nëse është vështirë, nuk kësha thanë me shtërëngu atë shumë. Allahu edhe mësë mirë. Vazhdojmë me te dhe kemi telefonatën e radhës. Alo. Alo, selamu alaikum. Aleikum selam. Beshtë me apo pytës, u gjithë një pytje. Por në një? Këna pos aksident. Po. Dhe të ashtë e neve sugërime, ne ka qitën 1.900 euro. Po tashtë të shpëti, a dhe të mërëm në ato pare, a shpëti që shme një apo në ato të hudha. Tashtë e gjalli po këtë qëtë vetat më mërë. O, qartë. Po, qartë, qartë. Regull, farinderit për pytja. Pytja është qartë. O në fakt se t'janë një erën e pytjes, gati që marrëvesh. Vec erën një, njëve në hatë, e di qa përdo me thonë. Ti s'pe kry pytjen. Pytja është... Pas aksident? Qytetartë të cilët kanë aksidente, ju ndodhën aksidente në komunikacion. Kompanitë e sigurimeve, të kjerëve, të automjeteve, e obligohen me pagu një damë shpërblem. Tani, a e kanë halal këta të dëmtuarit me marë qatë shpërblim, apo qatë dëmë shpërblim, prej kompanive të sigurimit. Kjo thanimi 800-900 euro, dykun 500 euro, dykun 2000 euro, më varët prej të shëmderësojnë ata, sa i lëndua.
Po, motër, e ki halal me marë ato para ti me familjen tane. Krejt merri. Edhe shfrëzaj për vete, për familjen tane, për qatë shështu dhe së të natyresht. Kalojmë tek telefonata tjetër e radhës, të cilën tashmë kemi në linjë, hala. Salamu alaikum. Allah, mimrama. Mimrama. Salamu alaikum, unë e Luljeta nga Mitrovica. Pa. Jo më ka ankojë për një anksit, edhe jëmë të shku të një hoqë të një farë e mine, më kanë thonë që kam seher, më barkë, e qëfar këshile maja hoqëa, maj këshilë, se s'po dhjo në akom depresion, ko edhe po kom dikime shumë. Një arqit të ndoshta lehtë, motrës, apo ishtë këpët lidhja. Me të dhe pyta është të qartë. Pyta është të qartë. Pikës pari, motrë që ka të shku të ndo një hoqë, mu konsultu... Pa, në Mitrovicë, ta. Mitrovicë. Kjo është mirë. Mendimi jemë është një bashkan gjitë, këti mjeku fetarë, hoqës, edhe një mjek shkencorë. Një mjek shkencorë. Ndo një neuropsiatër, neurolog. Sepse jo rallë herë, e që i bje shumë herë, këtë praktike vërtë tanë. Pacienti i smuar i vla dhe motra, plaku i dhe i riu, në veç antit e tritë më shumë. Nuk kanë smundje që ka të bëjnë me gjinë, por ka smundje e cila ka nevoj për mjekim me barna, me terapi, mjekësore, me shkencë. Nuk të bënë zarar me kënu, me fry, me Koran dhe me Sunet. Andaj pëse shka nuk të bënë zarar. Sikur se mjalta. Nëse nuk të mjekon, nuk të dëmë të mjalta. Që asë veti i ka kriju Allahu, ja ka mvesh mjaltës. Që asë veti, nuk të bënë dëmë. Nuk të bëndëm. Mje koftë, në gjeshme është të vaju lirit, në koftë që Zotë e ka shkru në të shërimin, ilaqin të në, alhamdulillah. Por dëmë zëtë bëndë. Por, me rrëdhe masa tjera. E dyta, është mirë më mëndu me definu, se motra e lagjus nuk për dija kom mangë, a nuk kom mangë, a kom stresë. Me mujtë me kuptu e qaki. Oshtë mirë. Për shambull, ndodhë nga një herë natën, javë, të mujtë, të disa persona, ndo shta ma shpesh, për dire sa fjetë i vije si një hije ze, si një person i pa dukshëm, i pa nuk mund të përshkruaj, së është njëllën e përshkru, por gjithës e negativ, gjithës e frikshëm, dhe si kurse është rëngën, si kurse e frikësën, si kurse e rëndën, dhe ndje një loj ngarkese, lodhje, mundi, traumët, dhe rësa këndelet. Që kjo është angth? Kjo është angth. Ndërsa, frika, që themin e tuta, frika, mendimet e shumëta, paragjykimet e shumëta, mësëpunësia koncentrimit, asë namaz, asë në shkollë, asë në shpeja, asë në bukë, asë humbja oreksit, mësëpërqendrimin bisedë me njerëzë, të në këto janë shenja që ti i si person je stresuar. E që i bjeki nga rkesa të randa, ke dalën për asajna. E nga rkesa të randa, edhe angthin, për veç anë ti nga rkesa të randa, duhet me letu vetë veti. Me letu vetë vetës. Mije ku më i mije për stres, jeti për vetë vetën të antë. Me dy fjallë. Me veç me dy fjallë, pasha të madhin zëtë, që ka kriju tokën dhe qijet,
Krej, dynjaja, mu që unë kam i madh e i vogël, edhe gjendë bashkë me ta, pej i blisit, dhe ati dreqit madhë, dhejta të dreqin të vogël që si lëpshtilën kësajde, mu mënu me të bo keq, pa thon, a i nalt, fun, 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 dhe në të kondërten, mu mënu me të bo mirë, prap se prap, fun, pa ta caktu a i nalt. Pra, ja letën vetë. E letan vetës. E që frigë e tepërt, dhe mërzia e tepërt, për pas që ka ngarkes deri të stresi, edhe shkatrimi nervave, fitimi i ndonjë smundje, se kurse tensioni, se kurse i ndyra në gjak, se kurse dhinta në lukëthë, se në dritë dhe se nuk qëtë me ta. Ka derët nuk më nesh me hikë, caktimit zotit nuk më nesh me hikë as me tut, as me mërzi. Me bo shambull, ma konkret, nëse më lejen, si ko me shku në stëm ditit. Më shë kofen uj, e ka për derdh. Më shë derdh, qashtë të mërzia është të tuta, bëdihova, nuk shterën. Nuk vërejet. Andaj, më se për me ngarkesës të madhe, fetën stresin e shkatra vetën e kështu në ratë. Pështet që Allahot, bën dhikër, lëtë Allahun, Bënë një dua që pejgamberi ka përësit sallallahu aleyhi sallam, pika shkur të ra, Allahume gjallë l'Quran l'Azime, rëbija kalbi, wa shëfija sadri, wa gjela e hemmi, wa dhehabe huzni vë gëmmi. O zëtë, ma bënë Quranin, ata kam përkëthy këta ma mirë, se one këta djelë të rita shpodin ma mirë, se me përkëthyjë natyresht, po, ma bënë Quranin pra më verë zemrës time, largim të brengave të mija, të stresit, të mërzis e tjirë, Pasha zotin, dë tri herë, me kënu, si kurse me dorë, bzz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 z
bëjmë falin atërë që prej të falë. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Së pari dhe përshëndet ju dhe përshëndet Hoxhën. Falemderit. Po gjamaj një në këtë dynja. Allah inshallah e runë, inshallah e runë piketve ati në trut. Mundohen me alkozu e me i balket. Së përmer djetari jënë, i të keqë i prave, inshallah Allah e runë. Amen. Stakfur Allah, Allah i bilkeri. Përse dhe ishta në bo disa pyti Hoxhës, se shumë kur të gatë këmë priti të rritash për me bo pyti Hoxhës. Alhamdulillah, ma mëndësoj Allah ma në fund. Po? Me bo pyti e Hoxhës. Pyti e i me thotë që kështë me qenë që i kam pak pun të keqë me namaz. Se për shumë për sabah, nuk po mund me më qu. Më gjithë më qu në pas falës namaz të sabot, e të tërët në dhervok të edhe për punë. Edhe ku kam shumë probleme në sabah, edhe me akësham edhe njëtësi. Nuk po muj më koncentru 100%, apo nuk muj më ku po më koncentru si ku që kom koncentru dhe gjithë këtyre viteve që i kom falë namaz. Edhe dhe më shdëpsu pak imani. A falë sabah më rana kohës? Qështë? A falë sabahën më rana kohës vetë, pa lindi djeli, apo pasit lindi djeli? Jo, parë se me lindi djeli, se zakonisht në qasja dhe shkrim punë, mirë po nuk është në bashkë në kohën e taktu me që është me minuta, dhe me thonë, nuk mune me falë. A më parë se me lindi djeli po, se zakonisht e qatër në zërvokë edhe për më shkum punë. Në regull? Nuk po muj mund dje qatë mirë që më dje gjatë tyre viter që dheri qëtash që sepse ka 2 vjetë që këmë marrë tash në Gjermani është edhe në dosjane pak më ndryshe dhe po në pëndinja bashmi sepse jam shumë lakë gjami e nuk jam shumë i lesë në gjami kërë më konë Kosovë jam konë shumë i lesë në gjami shumë këmë shumë në gjami tash për me një herë që 2 vjetë mo nuk ka kur farë lidhje në gjami si janë shumë lakë edhe shko kur punës nuk pojnë me shku më në gjami edhe pëndinja shumë një farë zbrasije. Me thonë drejten, po kam frikë me një fjallë, shpesher me nëjë që tam që Zotin ka largu vetë prej gjamis, mos me qenë në pjesë në atinë në grupin e atinë e trive që në kanë shumë gjami. Edhe shpesher kaj për këtë aspekt. Sa ki gjamin ofër, matë ngotën? Matë ngotën 40 km. Mirë. Allah që përbleft. Zegull, pyqë tjera? E kam edhe një pyqë tjetër. Po?
Na banojmë këtu me vëllahun në Gjermani, punojmë dëtë. Mirë po nuk kem pikë bereqetit, që me ta me një fjallë, të mund gjithaj mund që e bojna, gjithaj pun që e bojna, në fund të mujtë që me ta nuk shihet kërkon, se në që si më konë pa pikë bereqetit. Edhe këshalu të zëtit, këshalu të hudjes, më sfari për një këshilë, që cila këshme konë në dëne arsyja, asë në arsyja që tash namazë është pak ma e dëpë, nështë në e frikë që jam blakë gjami, se nuk shpen gjami, ato cilë e kishme qenë arsyja. Regull, falemderit për telefonatën, pyetja parë tha, kam problem me namazën sabahët, të pëshonë. Allah e trujt, falemderit për komplimentë, Allahu na bëf të mirë. Amen. E të sinqertë, e të vyshëm e të dobishëm, e në ruajt në gjdo shere, dhe shdoj intrigë ma si që këtë bo një doa, e ne pëthejme amin. Se njëri u din me bosharë. Zotja ka mundësu njëri ut. E ka dhanë këtë hapsirë, këtë mundësi, me bo hajrë edhe me bosharë. Pra të arsyje, krejtë hajrë që është këtë tokë, gjësës është për Zotit, ama Zotja ka bo sebebë ndë një njëri. Kësh ma shumë e kësh ma pak. Ki gut, është hajrë. Ka ndërtu njëri ju, ka bu hajrë. Po ki tavolin, është hajrë. Po ki reflektor, po ki mikrofon që e përqen zanin në fund dënjas atje, është hajrë për shëqëri. Po edhe në anën tjetër, edhe shirët, e të ligat që bëhen, e vrasjet, e krimet, e kuta dihune, a i bojnë njerëzit. Faktori njëri bënë. Faktori njëri, Zotë i ka dhanë mundësi me qenë kriesa më e madhe në këtë glëbë që bënë hajrë dhe kriesa numër një që bënë shërë. Për atë arsye Allahu e ka bëhë kalife në tokë. Kalife dhe më thanë më këmës, dhe më thanë ja ka lanë dorë. Hajrë këshirë që apë bënë. Bënë që ka dushë. Je i lirë. Ama nuk më një kësive të Zotit. Së një kësive të Zotit. E pas taj vjen shpërblimi, vjen dëshkimi, vjen nëzita, inkurajimi për mirë, vjen kërstimi për keq, dhe që këtë qëtë qëtë fej? Qëtë qëtë fej? Njerëzit pra adinë më bëkesh për atë arsye, ne kërkojmë për Allahot me në mbrojt, ku la u dhu bërra bil felek, ku la u dhu bërra bil nas, me në rujt, Allah e për shërët njerëzve, kanë zbrit, me lutë zotë me në rujt, për intrigave tyne, për kurthave tyne, prej, e kështu më ra. Së dhe që tjetë? Shumë sene, njeri ju nuk i dim, sa kur të e bëhet atina, Zotë e largon. A ti kofshin falë, në njëra për njërin tjetërën. Nuk e din. Ne e pështetëm Zotët, mundohë me qenë rrugë të Allahut, pa e bëke që kërkujna, të mundohë me bëhë mirë njerëzve, se cilë për flasë në të rëshë për të cilën, dhe në pështetë Zotët, o zëtruna për shdo të keqe, dhe në e sjelë të mira. Këthehëm në tema konkretë. Kë vlau e falë namazin para se me lindi djeli, kështë edhe e acinë edhe së akshamin. Allahu trujt e të fërcoft. Për më duket se nuk e ke kuptu mirë kohën e sabahot. Sepse të pyta, a pe falë para se me linë djelë, tha po, për nuk përmoj me falë kohën kërë me minuta. E qyshë si basti me minuta, kalëzëm tash. Kohën e sabahot, ndërun, është, qërë i mësakun atje kur shku në Gjermani, në cilë vendje ti? Hyni i mësaku, lenja dhe 15 minuta, ani, hapsir, dhe dekteri, linë djeli, për shambull, të zami në 6:30 linë të këni, të zami, nuk e disa linë vëllahi, se ne falim gjami, por... 6, ma hasë në 6, 1 minutë, 6, 2, 6, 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 Prishtin linë në ratë gjasht, djelë, apo në Kosovën tënë, përgjësin gjasht. Mirë, kur hinë kohë e sabahot, dohet me hydi kënë kohë e sabahot, dohet me hydi kohë e sabahot ka 55. Në duket, 25 dohet me hydi kohë e sabahot. 25, hinë kohë. Dekteri në gjasht, që kjo është kohë?
kur të muj dhe kur të du e fali sabah. Brenda kësaj hapsire. Brenda kësaj hapsire. Po, nuk i la minutat e funit mja pështet gjashqet, më më zanë gjashqen në nërku, në seqde, të hjat, në kam të lezu Koran. Jo, kjo mund të do dhe rast të mërgjët në herën jaft, në herën mujt, në herën gjasht mujt, runa zetim që u vanë, për ndryshe, se të falë në 10 në gjasht, 15 në gjasht, e këndej, deri 15-5 kohën sabahu, unë jem falë ta mëm kohën e duhur. Ta mëm kohën e duhur jem falë. Nuk ka ndonjë problem. Jo, s'ka problem, po është tamam e krejt. Në falë në xhami është tjetër, ne që falëm në xhami, që kena xhami e të afer, për neve ndryshon. Sepse është një kohë caktuar, kur imami e falë dhe dhëtë me shkuni me bashkanxhit. Ndërsa ti që falë të shpia, ti qashtë të vepra, kur dush me shku në pun, para se me shku në pun qosh, me ravdese, falë sabajnë, në pini kafe, veshë, pregaditë, bismillah, shkanë në pun e kryve. Allahu trujt. Unë pëlqeve që thepë më duke të më ka dopsu imani se ku... Më bajen men, gjdo njëri i cili, kjo ti e cekë për veti, po le të lenë edhe për mu për të gjithë tjerë. Kjo është regulli për gjithë shumë, jo i shkruar. Jo i shkruar. Gjdo njëri i cili arrin me kuptu se i ka ra imani, se e që i bje, dhe që i bje kje me fjallorin tonë, nuk jem bashkë bërë i mirë që i shem kanë, nuk jem bashkë bëslimën i mirë që i shem kanë. Pak për tutna e këmë shorë rrugën e Zotit, pak për tutna e këmë dhanë dalashës. Kjo është shaj fort e mirë. Të një me ke mujtë me ra pak, ama nuri dhe drita e Zotit nuk për të lenë tyje me shushku ma poshtë, sepse për shetë që nuk je mirë. Momentin që nuk, kër e shetë që nuk je mirë, që ka bënë, gritesh. Sikur se në rrugën në autoban, në autosratë, në rrugën, kër je rrugën në rrugën e kur je të shku në rrugën e Kumbit, në Tiranë të shku. Kur të vreshti që pak je kot edhe ke anun djathta për të majt, të me njëherë e drejtan. Por me vëmës me vrejt, bjen humnejër. Kështu është edhe qështja i mojnë. E ta në ha, kur të bësht humnejër, tjelin sytë për bëhet vanë. Se s'mun është më të hek. Edhe në rrugë të Zotit, kur e vrejnë pak që nuk jam bashkë mirë, kjo mirë, sepse i bën veti, e përpjek vetë veti, e për veti një qëty një thuja ja, e të cëtë anë, e të cëtë anë. Për shambull në pot Afrikë, këmë mësë për thotë, për fali sa bojnë pas lindës djelit, edhe me një herë, pota më mërzitune, ja, sa bojnë masit li djelit, ju Allah në gjenë në qoftë, ju, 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 ju. Pse? Sepse kjo diagnozë në randështë. Kjo nuk i ka hi muslimanit. Muslimani, sabahën, Allah ka mujtë me thonë Koran, o ju musliman, fale sabahën, kur t'ju te ketë juve, kur dushve, të ti gjimë një gjumë, kur dush fale. Po që kemi, jo, Allah. Kemi përsem për e gjithë, kemi telefonat, për e në kadrojmë. Alo, përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Po ju trasë nga Franca, nga Lioni, dikë në ofërë të. Po. Allah ju rujtë. E përshëndes. Mas pare e përshëndet më lëshëfirën se du, së më atë njëri. Allah i dasht. Amin njëra bëjë, në shalla. Po, zhjone, po strasht me të abon një pykje, jëmë pak i brengosën këtë për vlazën tonë mësliman, shqiptarë. Me të vërtet, pak ju ka hupa dhe ula nuk bojnë namazë, unë ja kom fillu tash, ja kom fillu më falë. Gjivane fali që të gjatë vjetë. Edhe faktikisht është puna këtu që une kom pas kontakt me disa njerës që falën dhe zvast janë ardhë. Po i kom po ho që une di që është haram e bo be e vladin. Kur ti e në zërë, bëj e be Allahin, pojnë. Allahin bërte dhe se të Allahin tjena. Po? Edhe tash i ka orë puna për një do pak tjallë zhjena bo. Nuk unë ka dollë fjallë që falët të fatë namaz, unë ka dollë fjallë, unë ka dollë dështë në tjera. Pro, nuk e di, unë e kisha pot dëshirë me pot një organizim dhe qyshë që mi u zukë të vladnit në shqiptarë, që i kena se asë një gjami shqiptarë në kokëtë, për kundra zinë zvitër ka shumë, alhamdulillah, mashallah, edhe në Francë nuk ka asë një, dhe më thonë, shumë jam i brengozën për qita, a ka nëjë kështë, a e kini nëjë kështë që është në Francë që me mujtë më organizu mi mbledhë, me mbledhë pak mi u kalëzuhë dhe zënive, namazi është rrugë e vetëme dhe
me pot zemrën e pasër mos me bëu kërkuina keqe që të pasane. Po që ta përthiri. Regull, faleminderit për telefonatën. Natën e mirë. I vetëm aty na bash ti vllahët në Gjermani atje. Po, po, breqet. Për ata që pyetën sa ke xhami larg, tha 40 minuta, 40 kilometra. Ka qenë mirë i nderuar. Bile gjatë vikendit, në shtunës e në diellën, bënë shprehi, gjdo të shtunë, nëse s'ke mundësi edhe të diellën, bile një dit një aftë, me shku në gjami. 40 km në Gjermani është sikur se të në Kosovë, pe qytetin ka tënë 5 km gjashtë. Që ashtu është në Gjermani 40 km. Andaj, për mësë me shkëput lidhen krejt me gjema dhe me gjami, se mërtë mirë që pe vrejnë atë shkëputje, se më sukë të në Kosovë, me ka me shokë, me gjami me i lidhën, dhe gjami e manë muslimanin shumë. Shë që nuk ka terapi më të fort për djalin e ri deri në pleqni se sa gjamia. Pasha Zoti edhe plakon 80 vjetë e gjamia man. Se me bo menaj të shpijaj, kut kapet, mereja, aty, e me plakën e vetë, hajmë me detë, veç nga i seri. Se s'ka shka bon, gjamia e bon të urtë. Gjamia se nina të derse, nin këshila në gjami, nin këshila, të lutëm, nin këshila për hoqës, konsultohet, bëjnë lahë me shok të vetë, një senet mira, qëtësohet pak, i qëta të farë në sekundu një farë më lepën nga rkese. Pas taj ambijen të gjamiës është i ëmbël. Shejtria gjamiës është e pashoqe. Ne mund të kemë shtëpia tona dhe shumica jo në kena shtëpia tona, më të bukura se gjamia, jo me qenë të farë rënditje, me kutadione, klimen e tjere, tjere, në gjamiës kemë shto. Në gjamija kena në tokë më ullë, bile ka nëherë mërdhihën ftafti, e ka nëherë kalëm zhegu në për gjamija. Kalablak i madhë, zhegë, ku ta dihën, por ambelsira, knatësia, freskia që e përjetën njeri unë gjami, në asë një ambijent këtë dënja nuk e gjenë. Ta në këtu ndikojnë psikologjinë njeriut, për me qenë maj qetë, maj jordë, maj ambel dhe i këshëm edhe në familje. Ma i dëbëshëm rrugë, ma pak me cilë probleme, mund se është heqë. Gjamija shkollë, vërë, gjamija shkollë është. Zatën gjamija ka lutë rolin e shkollë, se të universitetet e me shekuj, me dekada, me shekuj. Andaj të kësha lutë, këshila jam për ty, përësia, të shtunë edhe djeleve, nëse s'ke mundësi dy vikendet, dy dit, kam fjallën dy dit gjatë vikendet, bile një rëndit, me shku në gjamija tje, me ka lutë dy tri orë, një vakt ose dy me falë. Më njëftu me shokë, me nejnë gjami mrena, më mushë energji për një aftit. Allah të fërcu. E këtë vla në Francë, në Francë është e vërtet që më pak ka organizim të shqiptarve, se sa në Zvicër, është e vërtet, po një për shkaqeve kujtoj, me një jem, konsider me një më mërë qështu, mëndimim, është një për arsyeve, është se shqiptarët në Francë nuk janë mëti. Nuk janë mëti. Ndërsa, pas e Franca është e madhe, ndërsa në Zvicër janë mëti shqiptartë, shumë mëti janë. Edhe kanë bu venë, kanë bu venë. Natyrisht edhe Zvicëra me vogële, me ofere, qytetet me të vogële, edhe kanë mujtë, kanë fillu mu organizu, të ajte pa njani tjetër, njani tjetërin, tash më jenë bërë dikun mund t'jenë rrëth 80 ofere, mes 80-90 gjamia shqiptarëve në Zvicër, nëse nuk a bohem. Nuk janë pak ato, elhamdulillah, për Zotit, mirë janë. Allah shpërbleft, do të vazhdojmë me tej me emisionin tonë, por pas një pauze të shkurt, e cila do të nashoqëron me ndonjë ilahi që ka përzgjedhur regjia dhe rikthehemi në studio. Qëndroni me ne. Të ndëruar shikues, vazhdojmë me temë e pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndryshuar me profesor doktor Shefqat Krasniqi. A dhe me tej, linja telefonike është në hapër për të gjithë ju që dëshironi të jeni pjesë e këti emisioni. Dhe për më bërkohë, i mbetëm bëgjë ati vlaut nga jashtë, nga Gjumania, më duke tha që punojmë bashkë me vlaut. Po s'kina bereqeta, ta gjithë tu, po. Që që bereqetit diçka
definitiv është hadha në Zotit. Nuk është dorë të njerëzit. Po njeri do të marrë sebepet dhe me lutë Zotin bereqet. Për ata, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ka bu dua, lutë jo Zot, në e bereqet, në ata që anë fornizan, në ata që anë fornizan, po barek le na fima razak të na, në ashtën bereqet në ata që anë fornizan. Këtë na që kjo, në ata që anë fornizan, futët edhe familja, edhe fëmijët. Sepse dhe bereqet është për në thëmë. A, si mësë ka bereqet mio, ta një mo, e harëm pasurin, so ma e shtrejt se pasuria, po dhe pasuria, me dhonë Allah bereqet. Me lutë Allah, me dhonë ka pak sadaka, me lutë Zotin, me nështu bereqet. Pas ta e shtë një fakt tjetër, në munduhum, apo e lëmë fajn nga pak, mundohë me kërësia, e lëmë fajn nga pak edhe mësë më kemë bereqet të tjerë, por jetë është të tilë, sa që hargjimit e në qatë shumë, jetë është, kosta e jetës është të tilë, sa që është vështirë dhe ata të cilët kanë pagë shumë të madhe, shumë herë nuk janë zënë fundi mujtë njerëzve, sepse njerëzve ndryshojnë si mbasë tyrave që i kanë, kanë edhe shpenzimet, i kanë edhe daljet. Ka njëri cilë mund të ketë në Evropë 5.000 euro rrugën në Evropë, disa vende, në Zvicërë. Po, por funi, të shpët ata që merë 5.000 franga në Zvicërë, ku gjenë funi mujtë, sa i kanë metë? Po. Atër kemi një pytje, thëtë, selamu alekum, nga Gazmend Prishtina. Thëtë, nuk kam do një pytje, vetëm dëshërë t'ju përshëndes dhe t'ju përgëzaj për punën që po e bëni. Kam një shok mik të ngusht, regjia, kemi telefonata, po? Selamu alekum. Aleikum selam. Po. Dhe sa mi avoni pyetje në rum. Po ndonë. Kena renovu shpin, edhe në plak shpis kena gjithë një shishe me gjëm ka posa të zhiv. E dhe sa me pyetë hodë dhe qka ka të bëjt në zhiv. Po, pregull. Vajda po. Faleminderit, po vazhdojmë me mesazhin. Pra tha kam një shok mik të ngushtë, cili është edhe biznesmen i njohur në Kosovë me çatin në Prishtinë, i cili këto ditë ishte udhëzuar së bashku me familjen e tij dhe kanë filluar të falin namazin shkak i ligjëratave dhe emisioneve tuaja. Allahu shpërbleft, se ndoshta ju duket diçka e thjeshtë ky emision dhe emisione tjera, por ka bereqet të madh. Allahu ju shpërbleft. Faleminderit, Zoti e ruaj këtë vllahën edhe këtë motrën e të gjithë. Bereqet e tham pak më herët në dorë të Zotit. Wallahi, nuk kanë dorë tan. Asë ndorë tanë, asë ndorë të askojtë, o ju njerës. Ndorë të Allahot, la ilahe illallah. Pejgamberi Zotit Muhammedun Rasulullah, i biri Abdullahot. Me qka e përqaj, me qka e përculli mesajët e ti dirin këtë ditë, këtë zaman, këtë kohë, këtë vend, me qka? Me para, me medjat e sodit bashkohore, në përmjet qeverive, të më dha me kapacitet marrëmens, me teknologi, me qka? Me bereqet. Një madhë kam, një kam madhë, një dathë. Me gjitha pinge, qështë populli. Me bereqet. Pa ata olema, pa ata sahab, pa mësimit e bëhanipese, të mamalikut, të shafijut, të hadithet e bukhariut, të mëslimit, qësh në ardhe neve? Me bereqet. O vla, me bereqet. Me bere, bereqet është meselje madhe. Meselje madhe është. Pra edhe ligjeratat, edhe fjallime që i manë njëri ju, edhe libra që i shkruun, edhe temat, edhe dy fjalli tri që i shkruun. Kretjen, që është jabë Zotin të bereqet? Ne, aje që anë atakon neve, po flas neve si individ, tjetëra është për Zotit, nga ona jonë si njerës, në një duhet t'ja bojmë hizmetin, sepse nuk dilet këto përbal njerëzve me gjepa thot. Do të mush gjepat. Pra, do të pas një bagajsh, me pas një hëri o vla. Se, për shambull, si flasë të për mjekësi, a si flasë për astronomi, ose si flasë për këta dione. Po, në flasë, a pas për politikë. Po, në flasë vija trasha që a flasë këtë populli. Po, nuk jam unë ekspert i shkencave të politike. Apo gazetari, se këta dion. Jo, ato e në vija trasha që marrën veshto njerëzit. Por në të që e ma i thirën e që kjo.
Pra më përgatit, në ndë, me pas për i zetë zotit, kjo është me qeni sinqertë. Që është shumë rëndësi kjo? Te për më rëndësi. Se mës ta kishë për i zetë zotit, ti mund është me qitë mjallë për i goje, por pe qëtu i delë qëtësi arë, kur dalin për fëndon kur gjo. Do të me ka i sinqertë me Allah. Qëka së qënën? Asë se në me thonë njerëzit faleminderit, asë se në njerëzit me ta qitë të pini kuqe, me thonë, hej, të kush jeti, asë se në lekun, asë se në, qëka se në Allah? Apo se në knatësin e Zotit, që ta ka mundësë Zotit me i shërby njerëzve, me ka nërgati këti popëlli, edhe këti popëjve, për këti popëlli këm fjallin që marrë vesh me gjuhë, për ndrysh edhe i të tjerëve. Asë se në me qenë një rab i devatëshëm i Zotit që mundohet një tullë, një tullë, një tjegullë me qitë këtë shëqëri tonë, për si mirë i gjithëherë. Për shambullë, thëta jo dhe zua e vlao, a ka punë ma dërshme, si basë mendimi tim, a ka punë ma të ndërshme, më të mirë, se sa një njeri me largu për rrugës të keqe, ku natën shkën në për kafenit natës, dehet, lunë poplëhet komore, bigjaz, lejat fatit, nërvëzohet, humbë, rahat ndoshta me njerës, për edhe nëse nuk rahat me njerës, nuk ka ca fytet, këthejet vënd të shpia shkën të gruja vënd, në orat 2-3 natës, ose në orën e mëngjes krejt. Gruja nërvëzohet të shpia që pëse burrës, ku e ka burrin, fëmija atje tani thënë këj kena babën, problemet familje tani se këj hargjën lekon atje. Problem pas problemet. Ta të kalzëm të i mu, nëse qëtë përsen arrin, me një këshirë, me një fjallë, me një... Të s'ka dhonë, të s'ka forcë, se forcë a dhonë e dalojnë. Por të ka këshirë, dhe qëtë përsen, me emrën e Zotit, ka da ka dalë qëtë mbinarë. Dhe këj mu, nuk shkana për të kafe, nuk e hargjën lekun, dinarin që ka fitu me njerës, nuk e hargjan këtë këtë, por rënë me gru me thmi, me mësafer me meqë, mërëna në shpe, edhe nëse vizitën dikën gjithmonë në ambientet mira të shëndosha. Lekun e hargjë mërëna në familje, e din gruja kë ka borën, e din borë kë ka grunë. Kalëzëm ti mu, tash, a ka pari që pagun që ta? Për mu, nuk ka qëmim që pagun. Sepse, arritë për posë si individate, sa i edhe në kry nuk është i shnosh, a i nuk është i qetë. Njeri ju cilë nuk fla natër e ditën flajt, a i ty bën koftë mirë në kry. Me që nuk ka mirë, që të sanë kura zori që përën të retën, por me najtë këtë këtë, për të thëtë s'kam që ka bëj, për rri natër për flajt ditën, a i nuk ka të mëmë. I nuk ka i smutë, a mo ka nevoje për tretman të psikologo, apo të nërëpsiatrë. Në ndë, parët të cilët i hargjanaj, shëshrimit të cilën rënë, ato ta nashkaktojnë, reflektojnë negativisht në trunën e tina, në zemrën e tina, në djenit e tina, në raportet e tina me gru, me thmi, me familje dhe me shëqëri gjatë ditës. Bëhet i vrasht, bëhet arrogant, i pa dëshirushëm, i urejton. Kur bëhet i urejton, pasaj edhe kjo këthejt në rëma, këthejt këndër tënë, dhe kjo urejnë. Dhe tani me që ka ato, ka shkatërën familjes, thmija ndihen keq farë babë kanë, vllaznia prendin keq farë antarë familjes kanë. Ta krejt që të kur të eliminejsh, nuk është kjo pasuni. Të lutëm. Pra, bereqetë ndorë të Allahot, nuk ndorë në tonë. Në anina mirë, në njëhëm shumë mirë, kur njëna rastë të tila, akzohëm shumë, për pas asajna që u të fa namazin aj, hy hajo njësë për gjenet. Ajo njësë për gjenet me emër të zëti, se pa namaz në gjenet, që ishë me shku? Ma është përbleft, regjia, kemi telefonat apo jo? Selamu alaikum. Kemi. Aleikum, selam, urnoni. Përshëm, ndesha o gjithë nga bo një pyke. Po. Për natët e mdoja, po thojnë që është haram me i festu natët e mdoja. E da është ta hoxëm ma ba një pyke. Përgjigje, falemderit për telefonatën. Mi vetë ma se më të rëzbërë që tha e këna ndërtua për këna pri shpine, këna gjithë nërë pragë, do farë, që ka tha e zhiva, pa zhiva, këta dionë.
Allahu na rujtoj motër pej shirit insanit, të shirit hajvanit, të shirit çdo shirri ja rabel alemin. Sepse ka shër mbi shër. Ka shër mbi shër, ka shër mbi shër. Ka njerëz të cilët kanë tendenca përpjekje me të bo keq. Nga një herë insanit, dhe gjë shkujtohet, dhe sa shkujtohet, këtë shkujtohet. Thot, sa nësë për më bo, por që ka të bëj, për shambull, vjente të menajt. Dhe, ti del me marrë dhe qaj dhe kafa, e nëzini fargjeleta një brëst, të përinë që të dikon. Ato najtë të është. Ose ke virë paltën, papi më shëgjelet, edhe më shef. Nuk e ka forë dertë se, se ta qenë dëmë që ato 30 euro, 20 euro, 50 euro. Se ka forë dertë ajë. Po ku së nënë ajë, ku a lëdën? Ajë së nënë thëtë, a lëdën, me ndjetina. Kër e shetë prejnë, kjo gruja, ose veç në të gjinje femërori, se më të ndishme, thëtë, me një hemenja ku ishkon, më ka bëtë dikush diqka. Ose e mërë nivu e lëndë dikon tapë, ta lëndë që të nivu. Sepse mendje tina, apo e saj është, që kur të sheh aj apo ajo, ka më thonë, po s'ka bëtë dikush diqka. Ta një anisi fletë vetë vetës, me vetë vetën, mirët me vetë vetën, më së më ka bëtë dikush diqka, a thu që më ka bëjë, ku ku për muë, po më gjionë diqke, po më gjionë grune, po më gjionë djallin, po më gjionë burë, po më gjionë fmin, edhe kja bëhet si smundje. Një të nxamu në tjene dhe këto. Për atë arsye, me një këtë punë përfundu. Ka për të senet që a janë thuj, e udhu billahi mine shëjtanu rajim, edhe gjimë bërë dhe këpi. Nëse janë letra, nëse janë pëtien dhe kanë e marrin e udhu billah me për punë të magjive, i marrin letra, i bujnë se Himalia ështin, thëj ështin kime, aty ështin, dhe senet, dytësine, këta dium, ato kapi digje dhe thuj, e udhu billahi mine shëjtanu rajim, e udhu billahi mine shëjtanu rajim, e udhu billahi mine shëjtanu rajim, Këno këllë e udhë bërabel felekur dhe bërabel nasë, dhe gjë, ose ka përgjuhin në ujë, se fëtën dhe i hope. Në ka drojmë telefonatën tjetër, alo? Alo, mirë mama. Mirë mama. E, jam një gru muslimone, kom qenë, dhe shta mi bo një dy pyqe për hujën, ma të pare për shëndet hujën shumë. Falem dire. Edhe dhe shta me pyqe, kom qenë martuar, dhe kom me një gjallë, një përburim ka vdikë. E, dhe shta me pyt, am lejohet me bo një martes dyt, edhe përse e kom djallin, a hinë gjëna me djallë që e kom. Edhe pytja tjetër është që a i burri nuk i ka qaqë pushtet, këtë burri që kom e morë. Që sot ka dhek burri parë? E, burri parë më ka dhek që 4 vjetë. 4 vjetë. Të e bëllë, me qartë është pytja, falim dhejt për telefonatën motër. Në të spatë përgjishë. Motra ma herët e bo një pytje. E shënove të zëtëni. Së në pytje? Para kësaj, motra bo një pytje. Mas asaj që dhe përta. Motra e pytje për nukës e në dhaja. Po pra, po po, jam shumë. Ta mamë, që të përfëndën kjo. Ashtu pra. Që më sperë në linë. Ta mamë, që gjëna me të bërqë. Po. Ta pëtojnë që e haram është. Po, për motra, për në të më dha. Që në të më dha, nuk figurojnë për hadithe të vërteta, shumica netve të më dha, ju të gjitha natyrej, se natë e kadrit e hashurët e kanë efektin e vetë, por efekti tyne nuk është me qitë halve, me qitë mbëlsina, me qitë me madhru që atë natë me mbëlsina, me torte, me sene. Jo, për shambull ditë hashurëve, është me agjëru që atë ditë, Po tani kur ta gjërojsh nëse që do halve ty be kur të mëto është knallë që dhe halvja, që na pas ka marrë mali me hangër, s'ka na hangër më ati, se ta s'pë na qesin halve, s'pë na qesin se fara mëllësin atjera. Pra në qitë një halve, Allah, sen zbohet, sen zbohet. Ndërsa, është nata dita ashureve, pa nata ashureve, Allah, po bëj për prej një pulle, një qëra në ku ta dio një pite, e nuk pa gjërejt njesër, men se për madhrej që të natë me dar, jo. Këtë e di që kanë bo për para, nëse mund të të motra po kështë e kanë bo, po e kanë bo, e kanë bo, e kanë bo, o në mui me marrë me mend, nështë aja qëlloj, nështë asja qëlloj, edhe pse e kanë bo. Për shambull Shqipëri të vazërit tonë, Shqipëri për te i kufinit, e din që kanë ditë në të mëdha, dhe ju vetëm në të mëdha, po a ke idejnë që kanë kan dalue islamin pe feve tjera, apo që me thonë, që kanë njoft identitetin e tyre fetar, islam, në përmit një njëtëve të më dha, veç dhe dy bajrama.
kaq e që i bie kur ka qenë natën e të mëdha edhe dy bajramat nanat i kanë ditë ama si kanë tregu kalamajve që shqipni dhe kalamaj fëmijëve pe tutë se pe kallëzë mësuesit e për rast gjagjen Vërmburg jap 7 vjet burg fillë mas pakti gjagjen Vërmburg jap 7 vjet pse ka festu bajramin sepse feja ndaluar por çka më bë qëtë pak ma mirë ma diçkat veçantë. Dhe tash më mënu me kalëzohë thëmijë pak a shumë një të tërthohë razi me kuptu fëmijit. Në njërë që fëmijit me shtënë të mëdha, me identifikohet vetën që jenë musliman, edhe me dy bajramat. E që shpëdin në të mëdha? Me ëmbëlcina, se fëkara Allah ke madhë. Fëkara Allah ke madhë. Sëtë nuk e kësë të naja element, të këne, elhamdulillah, për Zotit. Sëtë halë, më nëshme qitë kur dush, pitë më nëshme qitë kur dush, më nëshme hangar kur dush, të shumisa për flasë, naturisht, jo të gjithë. Andaj, nuk ka nevoj mi vequ me drejke me darkë, por me adhërim dhe me përkushtim, e taj nëse agjeron e adhëron Zotin i badet, agjeron, ani që të halë dhe pulë s'ka dertë. Kjo pytja fundit e motërës tha, për punë të martesës. Inshallah, Zot e kam shëru atë burë tanin motër, e kje fëmijun drejta absolute kje nga ana fetare për më martu, më marë burën tjetër. Kush këtë dynja para nuk mundet me dalë. Tani, e mërë burën tjetër dhe mërë me fëmij bashk, e që ka qenë me e mira kja. E që është me e mira fëmi me veti me marë, se ki një, se ki një zetë. Është me e mira. Apo e lënë fëmijën me prind të tu, ose prind e babës vetë, me gjëshër. Kjo është qështja që është mirë në vesh. E drejta jote, ekskluzive, është në biqat fëmijë. Dhe edhe për burë. Të vendas vetë. Halal e ke, të vendas motër. Atër kemi telefonatën e fundit për sante që mund të inkuadrojmë. Alo? Alo? Punoni? Selam aleikum. Aleikum, selam. Kam një pyetje për Hoxhën. Urmane. Pyetja ime është se pse Allahu, Zoti ka krijuar fejat e tjera, si krishteri, ortodoksi e tjerë, se nuk e ka lënë vetëm fejën islame, tamo, në gjithë botën, me besu të gjithë popullsia vetëm në fejën islame. Kjo është të fejën ime. Faleminderit, natën e mirë. Allahu të rujtë. Shqa, po ta kështë e lanë Zotë vetëm një feje dhe jo tjetër, respektivisht po të kështë obliguar njerëzit me qenë të gjithë besimtarë, muslimën, atëherë do të kështë në një, do të kështë e qenë imponim prej Zotët. Zotë nuk ta imponon. Në ndë, qysh me dalë në shesh, në skenë, pa, mu ditë aji cili bëhet mikë Zotit dhe aji cili bëhet jo mikë Zotit. Respektivisht e që akë në shpinë Zotit. Kallëzëm qysh mu dalohë. Njerëzit dalohën vetëm kur ka shumë alternativa dhe janë të lirë me zjedhë. Këtë dyta. E treta, i madhi Allah, azze u e gjelë, si fedë vetën, o vladë vetën, veç një e kalan, jo në zetë. Kështë thëtë se Zotë i kalan shumë fejë, që që, fëthu që pëdën me thonë me këta, pëdën me thonë që Zotë i ka dhonë hapsir, i kalan të lirë njerëzit me pasë 1.000 dhe 10.000 fejë, kështu po të lirë i kalan, edhe pa fejë heqë, që shenë ateistat, për shambull, thëtë nuk du asë një fejë me besu, o burdhë dhe mërveshti, asë një fejë s'pa ta du heqë. A kam drejtë, a më në mnalë, ty, pës më i të nali, pës më i nali dhe me dhe së në nali, se që është e besimit, të së nali kërkush, së më në nali kërkush. Por, nëse themi, qka ke përsynim ti, nëse themi se përsynim ke, Zotë e kalan një fej nga qështja e vërtëtsis për me adhuru Zotin, mu lidhë robi me Zotin, është feja islame. Prej Ademit, Alehi Selam, feja islame, e Nuhi, e Hudi, e Salihu, deri tek Ibrahimi a.s. Pra të Allahu ka thonë, ma kane Ibrahimu jehudijen, wala nasranijen, walakin kane hanifen muslimen, wala mi jeku minel mushrikin.
Ibrahimi nuk ka qenë o ju njerëz, Allahu pa thot. Nuk ka qenë as I krishter, as që fot, as pagan. Pra, përse këtë tri fe, edhe 300.000 fe tjera, fote që atë, nuk ka qenë, Zotë pa thot. Nuk ka qenë Ibrahim. Ibrahim ka qenë vetëm musliman. Për Musen musliman, për Isen thot musliman, për Zekrian musliman, për Jakubin musliman, për Davudin musliman. Tani ata që kanë pasur Davudin, ata kanë musliman. Pse Musa me popullin e vet, asnjë kanë muslimana? Leti komësin e kanë qenë, a kanë qenë Romaka, kanë qenë Qifuta, kanë qenë Indiana, kanë qenë Araba. Letë meselit e Bizantina, ne po flasim si pasus nga anë e besimit, nëse është pytja të dheqat I pejga mire, kanë qenë musliman. E me vën njerëzit, I kanë qitë fete tjera dhe respektuar kanë devijuar. Thuj, hala ma ndryshë ndash, thuj edhe ma ndryshë. Që kjoj krishterizmi që është I përhapur sëtë në katër anë të botës, po që ka ta mërmenja ty në thëllim, e shku me hajtë 2000 vjetë, dejte lindja Isao të lejhi selam. Që ka qenë Isao? Që ka pretendu? Që ka thirë? Që kanë qenë që ta iftar të Isao të ingjili tina që kanë qenë? Edhe kështu me radhë. Por Allahu I ka lënë të lirë njerëz të vëllah. Kur janë njerëz të lirë, le zgjedhin çfarë dojnë. Allahu ka thonë: "Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu muslimin mu'minin." Po të kishte dashur Zoti yty, do të bëheshin apo do të ishin të gjithë njerëzit e musliman? Për pejgamberit, Po të kishtë dashë, pas dënë zëti, I lënë të lirë njerëzit. Pas të e thëtë, a me zërë dëmë shti gjinën feja? Jo, me zërë. Jo. E që është një prej ajeteve të shumëta që të regënë se në fej nuk ka dhunë, nuk ka imponim. Në fej ka sëqarim, ka mesaj, ka spjegim, ka sëqarim vërtetës. Se njerëzit ka nevoj Allah me asëqaruhe. Vëllaj ka nevoj me asëqaruhe njerëzve. E më mënu me bindë një herë, dy herë, dhe të herë, tri dhe të herë. Më mënu me bindë, kërë është mutë, kërë është nëjë, se Wallahi, mi e ke nuk që në vësh, Allahu që në vësh, o burë, Zotë që në vësh. Dhe nuk të fornizaj unë, Allahu të fornizaj ty dhe Musa, që ta ujë, e që ndej që të takë, këtë që të dora bëmë, asë shkan asë gjënë poshtë, posë në pinë, ose që në këtu takë të krejtë, shkan të poshtë, blokohet mishelet, o burë. Në gjithë senë ndorë Zotit, vëllaj, ndorë Zotit, pasë një e fëkar Allah, ke shëndet e jetë e lëmëturi, ndorë të Allahut janë, ndorë të Allahut, nuk mund është me ikë caktimeve të Zotit. Andaj kem nevoj për Zotin ati kopshin falë, kem nevoj për të madhin Allah, edhe mi marë sebepet, mi marë sebepet. Sebepet, në përshamë për rëzkë, do të me punu. Pa punu. Pa punu, se rëzkë është. Shiju në qënë zote që është rëskë, shiju është rëskë. Ama, pe punu token, hupe efekti, dhe të punu arën, e shiju tani, ta nëzjerë për toke, djeli të pjek, shiju ta nëzjerë për toke të rritë, djeli të pjek, të take kur, atje gjagja mëllija që të blunë, baba vërra rëmat gurin, edhe ta I gra jote në kohë që bënë rahmeta e me ta gatu buken, mos bëtë rahmet që kanë të qitorit e blje buken, hazera ti të fura që kanë ndinë, edhe që shtu. Allah është përblje, thotë që këto është fundi për sante. Falem dhejre, zëtë I rujtë. Të ndëruar shikus, me shpesh që kemi një kalu qasit mira dhe mbi gjitha keni përfitu nga kjo emision, ju përshëndesim dhe në javën e ashme me Esselamu Aleikum dhe një natë mirë.